Mos harro çfarë fjalësh the tani. Zhgrryu gjëkundi. Mos harro çfarë fjalësh the tani. Mos harro çfarë fjalësh the tani. Mos harro çfarë fjalësh the tani. Jam me vonesë. Jam me vonesë. Në rregull. Duhet me kërku falje se jam me vonesë. Ashtu të rish. Jam me vonesë. Ashtu të rish. Mos ta pranoj kurrë falje. Jam me shumë Nuk ta pranoj kurrë falje. Jam me shumë Nuk ta pranoj kurrë falje dhe ta dish. Se ardhur nga ti. Ardhur nga ti është e menduar dhe nuk ta pranoj kurrë falje, Stenaldo. Nuk ta pranoj kurrë falje. Jam me vonesë. Kurrë s'ta pranoj falje. Jam me vonesë. Kurrë s'kam për ta pranuar falje. Që ta kesh parasysh këtë gjë. Që ta kesh parasysh. Vazhdo zhgrryu që ta kesh parasysh. Ja çfarë niveli ke rënë. Ja çfarë niveli ke rënë. Po, Me karakterin me parazita me morra. Ja çfarë niveli ke rënë. Jemi bashkuar. Parazita të morra. Vazhdo, vazhdo. Ti je në atë grup. Jepi, jepi. Ti je në atë grup. Jepi, ore nuk kam për të ofenduar kurrë dhe debat s'të jap kurrë, sepse ti e ke treguar kush je. Qofse kishe për të thënë që unë jam drejt edhe unë jam para, ke rënë në llumin e llumit, o Stenaldo. Ke rënë në llumin e llumit. Po, po, po. Ti ushqehesh nga llumi. Do të pyes unë ty tash se çfarë bëj. Ja do të pyes ty. Do të pyes ty. Ti je më paragjykuesi këtu brenda. Ti je njeriu më paragjykues këtu brenda. Je më paragjykuesi. Pse djeg? Pse paragjykues? Sepse je paragjykues, pra se nuk krijon dot një opinion bazuar mbi fakte. Po vetëm çfarë nga faktet nga koka. Vetëm çfarë vjen nga koka jote. Dhe çdo gjë që nuk është sipas opinionit tënd, faktet e tua, faktet e tua janë që ti shkon ku të mundesh të zhgryesh. Dhe të hash. Po ja pra. Zhgryesh ku do që të hash. Mor parazi.